Rezulton se kanë marrë pjesë në votim 80 kolegë, 58 vota janë për zonjën Mariana Semini, 14 vota për zotin Ardian Dvorani dhe 2 vota për zonjën Arta Vorpsi. Nga ky rezultat, nisur nga neni 125 i kushtetutës të Republikës së Shqipërisë, në qoftë se asnjë nga kandidatët e përzgjedhur nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi nuk merr shumicën e cilësuar prej 35-tave ose 84 vota, atëherë kandidati renditur i pari nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi zgjidhet, emërohet anëtar i Gjykatës Kushtetuese. Nisur nga votat e marra, pra, në këtë votim rezulton se asnjë nga kandidatët nuk i ka marrë dot numrin e votave të kërkuar nga ligji. Ndaj, zonja Mariana Semini, renditur e para nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, emërohet anëtare e Gjykatës Kushtetuese. Në lidhje me votimin për avokatin e popullit, kanë marrë pjesë në votim 80 kolegë, 71 kolegë kanë votuar kundër Altin Goxhaj, 71 kolegë kanë votuar kundër Ledio Brau dhe 3 pro Ledio Brau dhe 70 kolegë kanë votuar kundër Altin Goxhaj. Duke qenë se nuk arrihet kuorumi për zgjedhjen, pra duke qenë se votat janë kundër, nuk kemi vendim për zgjedhjen e avokatit popullit. Kuvendit duhet të rihap procesin për zgjedhjen e avokatit të popullit.